Asociacionet, shikues të nderuar, para se të fillojmë asociacionet, falenderojmë Interrex me lojën e madhe shpërblyse, tashmë 12 javë që nga 30 marsi, shpërblimet, premia, banesë Prishtinë, 3 vetura 00 Renault Clio 2026, voucher në Dartin vlerë 10.000 euro, teknik të bardhë të zezë, pastaj pushime all inclusive, 165 voucher me 100, 200, 300 euro, krejt shumë atyre bojnë 30.000 euro, dhe përfitoni prap voucher vjetor në Interrex me 3600 euro dhe voucher në Shell me 1200 euro, plotësoni kuponat, mbushini, leni në Interrex dhe pritni kur përfitoni. Këtë lojë të madhe e mundëson Interrex. Faleminderit dhe Prince Cafe dhe Giganti Art Motion. Faleminderit. Jemi me Avni Pingin dhe me Benin ton në Oxygen me asociacione A, B, C, D, cili janë nis Ben? Këngëtari. Musafiri, po. Okej, Musafiri. Hajde, Pink. A, në pa bosh, o, ne. A, një. Motra. E vogël. Jo, Ben. O, 4. Kështjella. Motra dhe kështjella. Tutje. Tutje. Pingi. O, 2. A, 2. Bia. Mësë e vjetër, kështjella Jo, që ideja vjetër. bukur, po jo. Ben. O, 3. O, 3. Gruja, mund të jetë gruja ati, bia ati, motra ati, që shë ka emrin që ajo? Në kështjell, që, një mova. A, pe di. Mbreti. Je, për pak. Avni? B, një. B, një. Rinia. Shkoj. Shkoj Rinia. Jo, bravo, se herët, jesa e keni karrierës. Jo, Ben. B3. B3. Maj. Maj. Tutje. Ping. B4. B4. Bora. Tutje. Atë provoj C4. C4. C4, thot Beni. Te bëja Kë. A është lule. Lule, lule Arinis, lule, maj lule, bora, era, lule. K. Veç K, a? Po, veç K. Tutje. Tutje. Ping. C, një. C, një. Sa. Edhe K. Te oja është princesha. Princesha. Apo Ben? Motra si princesha, bija princesha, po, gruaja si Princesha dhe princesha. lule. A ki ide në C? Tutje. Ben? C3. C3, thot Beni. Ku? K? Sa? Hajde, kupët gjuqka. Pik pyetje. Pik pyetje pra. Sa? Me pik pyetje. Bravo, bravo Ben. Mund është vazhdu Ben me hapin D diçka? Tutje. Tutje. Ping? D, një. D, një. Fotografi. Bardhëze. Bukur. Majnë manë qëta se mundet me të nimu në zgjidhjen përfundimtare të kolonës D. Okej. D4. D4. Vendlindja. Vendlindja. Ben? Tutje. Avni Pingi. D3. D3. Gramafoni, për shembull, gramafoni. Shka kështë po? Me nostalgjia kjo, fotografia, nostalgji, gramafoni, Prandaj, sidomos nostalgji. ato bardhezea, po. Po, po, po. Nostal, bravo me Pink. Pa, ju ka Ko lidh bojt shumë gramofoni kësene. me muzikë, me... Po, po, na A pse fa. Edhe lidhen ka njerë sanet. Bash ta që s'ta mushin synin, që ta ka herë Po, dinë edhe shumë. kë me nostalgji, me fotografi. Princesha, Lule, pik pyetja, nostalgjia. Hajde, bushit vi gjetë qëta. Ju lodhe pak, përndryshe ju kallëzoj që është një lloj, është një Mendoni mirë, a keni një ide që tash hala pa ju nimu? Ben dhe Ping? Deri që tash unë nuk kam asnjë ide. Po, ndoshta me na nimu pak me naj kolonë diçka ose Kolonë tjetër është loj, loja. Cila lojë? Hajde. Cila, Cila lojë? Po. Mos ka diçka të bëjë me fatin, jo. Jo. Loj. Tash ju nimoj edhe pak që doni. Loj, jo kështu loj me lujtë në rrugë. Loj me kompjuter. Kqyrni mirë. A, e di. Mos është Mario? Bravo! Avdi Pingi, a ke lujtë dhe Super Mario para se me nis karriera? Shumë. E, Djali jam e adhuron Marion fort. Bravo! Asociacion 2, fillon Beni. Zi që po më nështë më najtë pa... Ej, dashtë me një kilona, e ka di. Pyetje, Ben, se kom se që sa jam të dashtë me vetë. Po. Vjen, cilën kongë ja lypin mas shumë të darsëm, kështu se... Veç pak. A din edhe ma herët e menojsha, po s'disha qysh mu inkuadru me. Po. Alo. A, bre, ma bre, Ben, bre. Po, fol, fol. Ish ka ish, bre. Po, po, po. A dhe bre, po, bosh, bre. U kry darsma? Ajt. Se, që ato në shejat që dhe, se një të thuj. Ka dhe ati vlo, të ati dhondrit. A bëtë? Po. Ej, alo. E paret, paret, ma qysh ku kry darsma paret, a ki... Hajde, okej, një foto me babushin, me bo, tani fry. Që të kry na pumpën, a që të kry na pumpën, ashtë vje babushit, ja kërsi të më zhëllë dhe i sa po. Jo, po se zvi, ore. Hajde. Jo, po në Hajde. E, qysh A, bo? babush, babush, hajde, se U kry- sot e bëhet mirë. E di që bëhet mirë, po u kry Po, darsma. me bojna një foto se. E paret? Ej, ku barë paret, bëhet e mërë, paret dërë. Po, Hajde, t'ja ka të... Babush, pas pa qitë në për rrjetet sociale. Ja, ja, babush, e veç në pumpë ju ka të që tash, ku U kesh? kry, se po më shohë, hajde. A po në A që dhone- më dalë si a- me zërë, le ma e kupe janë zërë, mu bo horë me to me dalë fotografi, ma marrë ben. Ja, babush, a bjerës me muzikë? A, Edhe ja, sa? ja. S'ki Kanë nevojë qenë ti. për shtikta në rrath, mu më najtë mi reklamu Hajde, hajde në për sot, hajde. emisione. Hajde sot të t'ja kërsos më zhëll. Dy loj, lujna dhe ecëm. Vidin kanë marrë për mbojë jaran, me shtinë për emisione, paguajnë ta. To, furla. E, Që kem të fol. Po, cila Konga, konga po, vete? Cila është Cila që- konga vje Pingi? Qa? Që ta Pëlqen, lypin po, mas po. shumë të kështu Që që e lypi. ki si hit tonin, a vjen kështu. Të lë fare, A po, mund është vish, vish pak me knu, Ma diçka ba, një. se për na Një dhamin. strof, jo një strof, jo, Ma dy tre rreshta. Mas kjesti Qa më po ta këtej një për otër këtij. Hajde, po. Pse më harrove ike dhe shkove pse? Ah, Aj, zotruna. Hajt, hajt mikrofonin, pse, hajt. Pse më harrove ike Mirë, dhe shkove... më fal, e pse, e vazhdojmë, pse, Jam kur qysh. mirë. e Bosh pse- pajnë halimin. Jo, jo, s'ka një Bosh- halim tash, Ha? jo, Dhe të babush që të krytim të... Më fal, pse e cell një dorën qështu, mi ajros nërsetla ta, Po, pse, pse, po, po, pse? po. Me largu na i këngë këtu kur t'na vjen të që na vjen të bajota këtë, do me dalë foto. Ah, E pse edhe, Tani edhe, aroma. pse edhe, larg babushën, pse edhe e largoni, e, pse? E kallëm këtë. Demek, Ka ha? baba zani, po te e di far zani e këbe. Pa, dhe po. Vetë sot jem lëp, s'po bëj diqysh bllok. E që të kongën a mund është me këtu, jarë për mu pas ka kenë kismet me kenë të Ja, tjera unë kujt. s'knej kësi kom kërë heq. Po s'mund është se edhe s'din. Ja, ja, si knejre këto, Ja, s'ka këto s'din. kër far fitimi s'ka. Po po thuj s'di dhe s'muj. Se Thuj. knejre në Se këto. Që që ja kryt të fort, që ja kryt të fort, Ja, po ba thotë s'di s'du me s'muj. knu në kësi kom heq, s'knejre kësi. Shoqet tuja Si qesin moshatare, bakshish, jo. fitnet e reqen, a mund është me këtu? Kush është ajo? Kur që çfarë marrë fol? A ngjen për shembull Maria Krajen? A ngjen Tefta Tashkon? A Që ngjen janë Nexhmije ato, pa këngëtar? Ja me kësi kostumografe, dizajnera, e kësi s'njëre. Këngëtare, Avni Mula, Gaço Çako. A Ja, ngjen? ja, stavri s'jam bostani, kur po vje keq, por e këta me kur se bostani. As një dorë së vre, a pum pa rrenaj. Jo brav një pinge. A? Ma brav një pinge. Ja, Allah, që s'rren pump. Ma brav një pinge ku keni pru Kosovën në këtë derexhe. Vazhdon best. Ma za ma keq, ma ma kon shteti këta. Po, dorë s'ma, Kish- a dorë piti s'ma ku ku kishin ka kënu? kry. Pare ti i Rrim, marr. po, veç rrim edhe pak, shkojmë hojmë atje najsen, edhe ecëm zhëll. Hajde me neve sote. Dy loj zhëll, A keni najsan me veti? kem na për qatë dush. Së rrim na kër. Që më ndaj deri sa pa mas ndaj, ha? Po, po, që deri sa pas sot dush. Ki me veti atje? Ja, atje e kanë, e kanë, e kanë piuna cerët me veti, krejt. Shiku se dorë, tani ja veshin mirë këtij tipit. Se këta duhet me dekoru që po pranon me kallzu gjithçka. E, ka me veti në xhep vogël këtu, a? Po. Ka pjuni, e ka çantën që vjen ai. U, kry, hajde shkojmë, shkojmë asociacion 2, Ben. Vazhdojmë. Pa, pa, pa. A3. A3, Beni. Po, po. Sa të dëni? Zvicra, Ben. Tutje. Ping. Oni. Oni. Myku, myk. Myshqet, myku. Kanë pare shumë këta frang. Jenë ju kanë myk paret këtyne. Po zgjidhja? Frangu, më Frang. Po. Jo. S'është? Jo, bravo për përgjigje, jo. Ben. B4. B4 Beni. Zgjidhja O është djath. Djath, bravo. Bravo Ben. Djath. Djathi i Zvicrës, djathi i mykun, djathi i shkrin, edhe cheesecake demek, djath, cheesecake, diçka. Ben, i bardhë. Ë Tutje. Hajde. Bëni. Bëni, a m'dole pi qefit, e kam bërë nervoz, tash avni pinki. Pi ofendon. Hajde. E meritojnë. Kështu i për burrë. Ngjyri dhe i bardhë. Ngjyri i bardhë? Veç flamuri nëse E jo, bravo, jo, Ben. B3. B3. Investim. I mençur, demek, investim i mençëm. Tutje. Avni Pinki, e gjeta? B, C, një, a bën, se qëto po më duket e di. C, një, okej. Hajde, ngjyrë, investim, i mençëm. Po, po, që tash e pe di se i kum ble dhe tokë që atje. Ori, mos ori, a lidhet me ori kështu? Po, me ori, me tokë, me... me... Po, hajde, investim në ori, ori i bardhë, po dhe edhe ori, hajde, qashtu pi bjen, menova investim në ori kështu. Po dhe ori dukat, për të më thonë, apo? Po, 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 nëse e po, ki... Po, dhe edhe një 78 ori, qashtu pi bjen, po, ka ti të ngjyrë ori, investim në ori. Ju duket, be, skreq, po, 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 pasoni, po, po. Ori, po ja pranojmë qëta pinkit, e boni lamsh një qysh, po se kjo i ka bandën. Shkelqim, investim në ori, më thonë, si, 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 stabilitet. Okej, rroba, çka kishe thonë për rroba? Pedant. Si ti? Se ole gjithë. Jo, Ben. C4. C4. Rrëshqitja edhe rrobat. Pantallona? E, jo, që sa mirë, rrëshqitja pantallonave, jo, bravo, Ben. C2. C2. Trupi. Për trup, për tesha, për trup, për rroba, rrëshqitja. Së teli? Jo, teli. Për teli të kështu që... Jo, bravo, jo. Beni? C3. C3, thot Beni. Për ftyrë, për trup, për rroba. A, mos e sapuni. Sapuni, bravo. A po lahi u në herë me këngëtarët? Dhe strada, lahi në herë grumull shtu. Ben, djathi, ari, sapuni. Mm. Tutje. Tutje. Hajde, Avni Pingi. D1. D1. Dimri. I ftoft. I ftoft, jo Ping. Hajde, Ben. D4. D4. Sportit, të sportit, të dimrit. Mbathje. A, stërshoj, çfarë mbathje? Hokej ose s'po di, mbathje. Çizme. Hajde Ping. D2. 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 Mi pastru, pastroj. Rroba, më së shkë? Jo. Jo. Ben. D3. D3. Ly. Këpuca. A, pra, tash s'mujta para s'me ta pranu, Ben. Po. Mbathje tha tash, çfarë, Pingi tha, po pra, djathi, ari, sapuni dhe këpuca, kush e din? Pi krejt stafit. I bardh? Jo. Ari i bardh, sapuni i bardh. Po, po, ki njerët aty i bardh, a pishen? Po, po, tash më se ke jo. përsërit. Ben? A doni me kallzu shkronjën e parë? K. K? K, K. Kënga. Bastardhimi i këngës nga Avni Pingi me shokë. Iptida moj lule allit, sa në zemër më ke hy, po të bëj be pash sytë e ballit. I di ka? I di pa kur të një ty, shtë. S'knej kësi kongëre. Po, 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 pisha. Ja, po, s'knej kësi. O, jalla u shem shëmoj. Era, për mbjena? Aty. Për vesh, ke muzikë është... E keqe, a? Katastrofë. Jalla u shem shkaloja Durrësit tha për vesh ta katastrofë. Cila bro është e mirë? Ti knova. Pa herët, kejt ato të mirat. Pa, pa. Hajde, kush pigjonë që ta? Djathi. Kë? Ma na ndimu edhe një... Diçka se s'pe di. Hajde për shembull... I thikës, thika. Ha? I sapunit, kur të bje diçka knap. Me kë? Po. Kallëp. Bravo Ben. Kallëp. A mirë ta boni ping. Kallëp djathi, pe din? Po. Kallëpat e arit. Me këpuca. Kallëp sapunit dhe kallëp këpuca. So, i merë son të kë që i diti qëtu. 20 euro. A po? Po. Le t'i din gjithë. Ja dhonë e qështu kë, le t'je le t'i din gjithë. E ti sa i ki fitu sonte në darsëm? S'bëj me të kallzu numrat sakt, veç pak a shumë të kallzova bërët. Veç unë jam në emision me vlera, ba blë. Vjen keq. Rreti Rreti në emisione me vlera. Me qa shkon shpi? Unë shkoj me çka do, s'ka lidhje. Po. Ale, a ke pagu me orën? Po, qysh jo. Okej, që da me përshe qaj qanino. Ja, faleminderit. A po vjen pump? Ja, me bosin. shkojmë po, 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 A ti zhal? Veç hantë. Që dën, hajde sot të dej në sabah shret t'ja kërsosim. Do është me o kry. Ja, s'besoj. Sonte po Ja, ja. qesëm në sabah. Ja, Ma vonë faleminderit, porosisim edhe në Ajsan. Hajde, hajde, po, jo, na i sen që qysh, qes në autoban tyre. 200 euro ja fut, po. Ja, mo çfarë. Flutërën. Kjo një normal, një eduku, një familjar nuk. Edhe na jena familjar, krejt. Apo, a? Po. Ka me mësu këtë. A, provim nesër kja, pse pro. Hajde, qu, të shkojmë që atje. Hajde, natën e mirë, ejvallah. Veç mos e shti me knu edhe naj kongë bes. Urdhna? Mos e shti me knu mo naj kongë se... Unë e kësha shti që me na gërdit me ka krejt. Baba, go, go, është to. Pse m'harrove ike dhe shkove. A, ecëm. Ecëm. Natën e mirë, shikues të nderuar, javën tjetër kësmet shihemi prap. Avni Pingi, Bajo, Ben, hajde shkojmë në si zotni. Hajde, babush. Tjetër ka, hajde babush. Hajde.